Presidenti Ilir Meta e ka konsideruar një rekord të zi raportin e organizatës për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim, ku Shqipria renditet e katërta në bot për emigracionin e personave me aftësit të larta në pun dhe teta në bot për normën e largimit të intelektualve. Largimi a ja i kësë shoqëris është një tjetër të reguajs i dhim shumë se nga Shqipria, po largohen edhe qytetarët që kanë një standart të mirjetese. Marin një pages të knajshme dhe kanë një pronë por për të cilët nivelli shërbimeve publike është i papranueshëm, ndjehen pa zë, të papërfaqësuar, të pafuqishëm për të ndryshuar gjendjen në vend dhe të pa shpresë për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Dhe për këtë si pas kreut të shtetit, referendumi 25 prili 2021 është vendimtar për të ardhmen e Shqipëris, nga nga tjetër i menjë shumë ka qenë edhe reagimi i Kryeministrit e Dirama i cili e konsideroj një propagandë të shëmtuar të presidentit Meta, Një raport me të dhënat e 5-6 viteve më parë i përdorur për politikë kundër qeverisë sot nga presidenti i Republikës është fiks argumenti pse shqiptarët në 25 prill duhet ta shqelmojnë jashtë organizmit politik të Shqipërisë ndërmarrjen private të LSI-s. Çfarë degradimi? Në përplasjen me skreut të shtetit dhe kryeministrit është përfshirë edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i cili deklaroi se largimi i shqiptarëve është një nga dështimet më të mëdha të qeverisë Rama. Edhe sot, Rama u përpojsh të fajsoj të tjerët për dështimet e ti. Largimi masivi shqiptarve është një nga dështimet më të mëdha të Ramës. Shqipria po humbë një brez të tërë për e largimeve masive të 8 viteve të fundit. Rama duhet të largohet që vëndi të shpëtoj nga kjo katastrofë.